Ministri për Evropën dhe punët e jashtme Igli Asani mori pjesë në takimin informal të ministrave të punëve të jashtme të NATO-s, takim ky i cili u zhvillua në Prag. Ky ishte takimi fundit në nivel të ministrave të jashtëm në para përgatitje të samitit të Washingtonit, që shënon dhe 75 vjetorin e aliancës. Ministri Asani rikonfirmoi përkushtimin e palëkundur të Shqipërisë ndaj NATO-s, theksoi gjithashtu domosdoshmërinë që NATO mos të largojë vëmendjen e saj nga rajoni i Ballkanit Perëndimor, pasi kjo kontribuon në paqen dhe stabilitetin e rajonit tonë. Samiti i NATO-s në Washington duhet t'i jap Ballkanit Perëndimor vëmendjen që meriton, veçanërisht përballë sfidave të jashtme të sigurisë, tha Hasani. Në takimin jo zyrtar të ministrave të jashtëm të NATO-s në Prag, u rikonfirmua mbështetja e palëkundur e Shqipërisë për Ukrainën e lirë dhe sovrane dhe angazhimin për të forcuar parandalimin dhe mbrojtjen kolektive. Shqipëria mbetet e vendosur për të luajtur rolin e saj si aleate palëkundur e vlerave euroatlantike, theksoi ministri Hasani pas takimit. Ministrat aleat trajtuan progresin e vendimeve të marra në samitin e Vilniusit, të cilat synojnë që NATO të vijojë të ruaj paqen, të parandaloj konfliktet dhe të mbroj popullatën dhe vlerat e territorit aleat, prioritetet e samitit të Washingtonit dhe veçanërisht vijimin e ndihmës për Ukrainën.